Nuk ndalen reagimet pasi që ish sekretari i përgjithshëm i qeverisë Dragi Rashkovski nga burgu u lirua në paraburgim shtëpiak, si pas opozitares VMRO dhe PMN, vendimi i tillë është tregues për, si që thonë, sistemin e kapër juridik nga ana e Zoran Zaevit. Od kako vojavnost të se slushna informaciji dhe ka Dragi Rashkovski narodski kažano je spremen da propeje za kriminalite na Zoran i vice Zaevi, a imajući privid da ga znaje site niv zato što je im je čovjek od Dojerba, jedan od najbliskih do sarabotnici, se slučija dve raboti. Prvo, Zoran Zaev izvrši javen pritisok vrs obviniteljstvoto so intervju vo nedelnikot Fokus, vo koje što jasno kaže da ne se soglasuva so odlukata na obviniteljstvoto i misli da Dragi Rashkovski je nevin, što je skandal sam po sebe, zato što premijerot kako nosil na izvršnata vlast ne smije da se meša vo zakonodavnata i sudskata vlast, vo slučaju se meša vo sudskata vlast. И втора работа која што се случи како резултат на тој притисок, вчера Драги Рашковски беше ослободен. Ме реагиме доле до опозита шиптара, та целет фон се лирими Рашковскит нга шутка, ерде пас декларата се крој министрит Зоран Заев, и цили та се нук и бесон прокурорес, пор бесон се Рашковски është и пафайшам. Qeveria LSDM-BDI deri më tani ka liruar, amnistuar ose shpëtuar në format të ndryshme të gjithë ish funksionarët dhe funksionarët aktual nga çdo përgjegjësi ligjore. Edhe një kryekriminal i qeverisë që me paratë e qytetarëve u bë milioner, bënte pushime në Meksik dhe blinte shtëpi e vetura luksoze, u shpëtua nga gjyqësori i politizuar i LSDM dhe BDI. I pyetur nëse vlerëson se Rashkovski është i pafajshëm, Zëvendës kryeministri për luftë kundër korrupsionit Lupço Nikolovski u përgjigj. Mislim deka konečno institucijite gjë oslobodivme i sudstvoto i obvinitelstvoto treba da prodlžat da si ja vršat svojata rabota i za seko jedan slučaj koji što se istražuva da ima odgovornost. Tako i vo sito ovije slučaj, naše je da obezbedime otvorenost, transparentnost, odgovornost, da nema nedopirljivi, kako što ovije slučaj i so Dragi Rashkovski, i so Sašo Melkov, i so site ostanati, denes potvrduva deka nema nedopirljivi. Hetimi i parë që u dhëhiqet kundër Rashkovskit është për furnizimin e softverit për shkelje në trafik, të cilin e ka blerë si sekretari përgjithshëm, edhe pse Ministria e Brendshme nuk ka pasur nevoj për të. Hetimi i dytë, i cili u hap përderisa ai ishte në paraburgim, gjithashtu është për furnizimin e softverit, i cili është blerë në vitin 2017. Përndryshe, dje prokuroria doli me raport për procedurën parahetimore për arratisjen e Sašo Mjallkovit, por siç pohojnë, hetimi ka dëshmuar se askush nuk ka përgjegjësi penale, përgatitisht askush nuk e ka lajmëruar se do të vizitohet nga nënpunës policor, thuhet se Mjallkov vetë është larguar nga shtëpia e tij, por jo edhe nga shkupi apo shteti.